Edi Ramës i pëlqen fjalët e mëdha dhe shprehjet bombastike. Edhe gjuhat sa po mbylli një fjalim 45 minutash. U tha gjithçka, por nuk përgjigj disa pyetjeve kryesore. Në fakt një pyetje kryesore. I pëlqen shprehjet figurative, metaforat. Por në fakt, ajo që i mbetet njeriu, jo vetëm politik, po veçanërisht politik, nuk janë fjalët, janë veprat. Cili është modeli i Edi Ramës? Çfarë i ofroi Shqipërisë në këto 3 vite, tash që kjo mazhorancë ka nisur muzgun e saj me një Shqipëri në krizë ekonomike, me qindra mijëra shqiptarë në eksod apo dëshirë për eksod, situatë totale pasigurie për biznesin, për qytetarët, me krimin në pushtet, të kurorzuar në front, në parlament, në bashki, çfarë i ofroi shqiptarëve? Modeli i Ramës për bashkitë është Enver Roshi, se pas ka pasur dhe një emër tjetër. I jetuar jo vetëm për përdhunim, por edhe për drogë, e pastrim parash nga DEA amerikane. Modeli i Edi Ramës për paratë e shqiptarëve, për doganat, është Elisa Spiropali. 5 milion euro pasuri, prekoset para bashkëpunëtorëve të saj. 400 milion ju kanë vjedhur shqiptarëve vetëm vitin e kaluar. Modeli i Edi Ramës për shëndetësinë është Ilir Beqaj. 350 milion euro koncesion. Ndara me miq, për shërbime që nuk jepen kurrë, spitale pa ilaçe, ka të ndisura në keqen Mercier. Për ekonominë modeli është Beni Çartara. I do t'japi skavicën pa tender e bën pazar me pasuritë publike. Për rendin, modeli është Tahiri i 1001 lidhjeve me krimin, që bashkëbisedon me vrasësin në zyrën e tij, i jep taksi private, makinën e tij taksi private, habilave drogës, dhe tani edhe për gjusi paligjshëm. Atëherë më thoni, qytetar dashur, cili do të jetë modeli Ramës për drejtësinë? Çfarë modeli ka ndërmend ky njeri për drejtësinë? Është e kuptueshme të njëjtin model. Të korruptuar, të kapur e të urdhëruar prej tij. Model që do ta ndihmoj, do ta ushqej dhe do ta mbajt pa prekur modelin e tij të qeverisjes korruptuar, të krimit, korrupsionit, regjimin e tij që po i merr frymën çdo shqiptari, demokrat dhe socialist. Ndaj Partia Demokratike ka marrë përgjegjësinë e saj, dhe unë si kryetari i opozitës ka marrë përgjegjësinë time, dhe jemi investuar pikërisht për një reformë drejtësi që nuk e mbron, por e lufton krimin dhe korrupsionin. Kush ka arsye të ndihet i kërcënuar kjo reformë? Unë, kryetari i opozitës, që i denoncoj këto afera ditë për ditë me fakte dhe argumentat pa kundërshtueshme, apo shefi i zullumit? 45 minuta. 45 minuta me figura bombastike, një përgjigje nuk dha. Madje iku 10 herë në 88. Nuk e lexoj, nuk e lexoj. Ja kam lexuar unë takim. Ja kam lexuar 2 herë në konferencë. Siguri po na ndjek tani. Po e lexoj për herë të tretë. Rekomandimi 88 i opinionit final të Venecias, arbitrit vetëm për reformën drejtësi. Për Tiranën, për Brukselin, për Washingtonin, ka një arbitër kur bëjnë reforma të tilla dhe ky është Komisioni i Venecias. Do apo s'do? Nëse palët procesi politik nuk pranojnë shumicën e cilësuar të kërkuar për anëtarët jo gjyqtar të 4 institucioneve, jo të 2, të 4 institucioneve, ata mund zgjedhin një sistem proporcional që garanton përfaqësimin e opozitës në organet kolektive, ose çdo model tjetër të përshtatshëm që do të siguronte ndikimin e opozitës në procesin e përzgjedhjes. Po këta çfarë janë? Seksioni i Partisë Demokratike në Veneci? Dega jon në Venecia janë ta? Klubi i shokëve të mi student në Venecia? Jo, ky është Komisioni i Venecias. Nuk ekziston për t'i dhënë kontroll politik Lulzim Bashës mbi sistemin e drejtësisë, por ekziston për të mbrojtur sistemin e drejtësisë në Shqipëri dhe kudo vend tjetër nga kontrolli politik i qeverisë dhe në këtë rast nga kontrolli politik i Edi Ramës. E kupton shumë mirë këtë ai. Shkapur sipas fies kashtës, pas atyre që duan të zëvendësojnë Venecian.
Unë jam shumë mirënjohës për gjithë ata që kanë ndihmuar për këtë reformë. Kam i pritur dhe mirë presë ndimin e tyre në të ardhmen. Por të harroj çdo kush se mund t'i mbivendoset apo të zëvendësoj Komisionin e Venecias. Në Republikën e Shqipërisë ka ta ndisur kështu siç e ka ndisur kjo qeveri, për fat ka një opozitë dhe një kryetar opozite që i përmbahet standardeve perëndimore të demokracisë. Ky standard më dikton pa asnjë dilemë t'i them çdo kujt, se standardi i artë është Komisioni i Venecias dhe nuk mund të zëvendësohet as substituohet nga asnjë autoritet tjetër, faqe rruzullit toksor. Tani këtë Edi Rama di shumë mirë, po mendon se do t'ja hedh me fjalë. Dhe ati i pëlqejnë fjalët e bukura. Vendet rezervuar, tha, nuk jap. Po përfaqësimin proporcional për 2 organet, jam gati ta jap. Hajde ta interpretojmë këtë tani. A nuk tha tjetën gjë dje? A nuk është ky një pranimi pjesëshëm i rekomandimit 88? Këtë thot rekomandimit 88, që ky thot se kam lexuar, megjithëse ja kam lexuar disa herë ditën e hënë, javën e kaluar. Pra e pranon, por për 2, jo për 2 tjerë. Këtu është vija e kuqe. Vija e kuqe për çfarë? Që të vendosësh ti, se cilët gjyqtarë janë të korruptuar dhe kush jo. Që të vendosësh ti, cili prokuror është i korruptuar dhe kush jo. Ta them që tani, prokurori që heton dosjen e Erion Velis për falsifikimin e firmës është i pa korruptuar se nuk po e zbardh. Ky që vendosi arrestimin e 2 drejtorëve të policisë dhe pezullimin e këtij tjetrit për përgjimin, për cilën po bën çdo gjë, dhe për këtë kam një fjalë në fund të kësaj konference, në raport me Italinë. Ky është i korruptuar. Gjykata kushtetuese që vendos heqjen e mandatit Koço Kokdhimës kërcënohet dhe i thuhet prit se do vi reforma në drejtësi. Pse? Ligjin zbatoi. Po jo ashtu siç e donte Edi Rama. Ky është problemi. Vllazëri. Brotherhood. Nuk ka vllazëri Partia Demokratike. Me askën tjetër përveç me demokratët, opozitarët dhe qytetarët që mezi presin largimin e qeverisë tënde. I ka zënë përfytje. Ti ke vllazëri. Brotherhood of crime. Roshin, Bushin, Prengën, Ndokën, Frokun 1, Frokun 2, Cubin, e 10 tjerë që po dalin ditë për ditë. S'na kishe kursyer as skafistin e 9 janarit, që bërë shef kapitenin e Durrësit. Kjo është vllazëria jote. Në emër të kësaj, qiresh. Në emër të kësaj, shkruan hartime gjata, pa arritur t'i përgjigjesh dot një pyetje vetëm. Pse nuk pranon atë që Venecia e përcakton si normën e moskapjes politike të drejtësisë nga ty sot dhe çdo kryeminist tjetër nesër e pasnesër. Kujt i djeg mizën këtu? I gënjeve prapë shqiptarët, se ju the duhet që radiografët, radiologët të jenë transparent, profesional dhe të pavarur, po këtë kërkoj dhe unë. Dhe po të kërkoj të kundërtën do më kishe përballë. Çështja është, këta radiolog transparent, profesionistë të pavarur, do t'i zgjedhësh ti të gjithë, apo do t'i zgjedhin së bashku? Pasi të kemi garantuar që gjithë secili prej tyre përmbush kriteret dhe kontrollin e strikt në daç edhe ndërkombëtar të integritetit. Ama këta që kanë kaluar të kontroll, s'mund t'i përzgjedhësh vetëm zotrot. S'ta them unë. Ta thot 88 që ti s'do ta lexosh. Shqetësues është fakti që sot nuk pate guximin të kërkosh ndjesë shqiptarëve për mëndzyrën e në veçanti kavajësve, për mëndzyrën që u bëre me Roshën. Kjo tregon që je i pa aftë pendohesh. Kjo tregon që nuk pendohesh. Kjo tregon se pa pendes nuk ka reflektim. Dhe pa reflektim nuk mund të ketë përmirësim. Dhe sot nuk e folur as i kryeministi shqiptarëve, madje as i kryetari i partisë më të madhe aktualisht mazhorancë, por si avokati Roshë. Asgjë tjetër nuk të pengon ty të shtrish dorën opozitës dhe të pranosh rekomandimin e Venecias. Përveç avokatisë së krimit. Përveç frikës së tmerrshme që ke. Se pa këtë avokati,
del qartë, jo si njëri, por si kreu i Brotherhood of Crime, vllaznisë së krimit. Dhe sfundmi, me që po afron dhe ora ndeshjes, apo jo, mos e përzi Italinë në skandalin e përgjimit. Skandali i përgjimit është i yti, i Sajmir Tahirit dhe kokave të turkut që urdhrove për të përgjuar në mënyrë të paligjshme. Për këtë, ne do të qëndrojmë fuqishëm deri në zbardhjen e plotë dhe vënien para ligjit çdo personi përgjegjës. Mos e përzi Italinë në këtë aferë, është afera jotja 100%. Sigurisht do vazhdosh të përzish pas kësaj Italinë, Europën, Amerikën, Kombet e Bashkuara, Naurun, Vanuatu, po përgjegjësisë për mega skandalin e përgjimit nuk e për të ikur dot. Dhe as nuk e për të tregtuar dhe bërë pazar me rastin e reformës në drejtësi. Sfundmi qytetarë shqiptar, siç ju kanë thënë gjithë këtë ditë, këtë javë, do t'ju them dhe sot, Partia Demokratike është gati të miratojë që sonte draftin kushtetues, e vetmja që në ndan është rekomandimi 88 që ky nuk don ta lexojë apo bën si nuk e lexon. Arbitri ka folur, Partia Demokratike e ka pranuar, i vetmi që nuk e pranon është Edi Rama. Arsyet Brotherhood of Crime. Faleminderit.